Veshjet e nënshkruar në procesin e Berlinit mes vendeve të Ballkanit perëndimor vjen në jetë pas ratifikimit të marrëveshjeve nga qeveritë e 6 vendeve të Ballkanit perëndimor. Ditën e djeshme ato hynë në fuqi. Tre marrëveshje parashikojnë lëvizjen e lirë me karta identiteti të personave mes vendeve të Ballkanit perëndimor, njëjën e diplomave universitare dhe njëjën e kualifikimeve për tre profesione: mjekët, dentistët dhe arkitektët. Këto marrëveshje u nënshkruan me 3 nëntor të vitit të kaluar në samitin e procesit të Berlinit që u mbajt në Gjermani në pranit të kancelarit Olaf Scholz. Tre prej këtyre vendeve i kanë ratifikuar këto marrëveshje, ndërkohë që tre të tjerat, Mali, Zi, Serbia dhe Bosnia-Hercegovina, nuk i kanë ratifikuar ende. Fundit ka qenë Maqedonia e Veriut ajo që i ka ratifikuar këto marrëveshje. Por për më shumë do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin ton Ferikan Iliazi. Ferikan, përshëndetje. Duke dashme se edhe në Maqedoni të Veriut, këto marrëveshje kanë hyrë në fuqi. Po atër e Smeralda, duke marrë parasysh se tashme edhe i përmendet në fakt ato marrëveshje të cilat do të hynë në fuqi apo kanë hyrë tashme në fuqi dhe nga të cilat do të përfitojnë qytetarët e të tri vendeve, të pak të njëherë dhe pastaj edhe shtetet e tjera në momentin kur do të zhvillojnë procedurat ligjore, sikurse edhe në tre vendet e tona, Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut. Dhe ju tashme përmendet se do të ketë lehtësime, do të ketë shumë përparësi për qytetarët e të tri vendeve që të mund të lëvizin dhe të punojnë në pa kufi brenda këtyre tri shteteve dhe pastaj edhe shteteve të tjera të Ballkanit perëndimor, në mënyrë që të rritet sa më shumë shkëmbimi i qytetarëve, por të rritet edhe shkëmbimi i kuadrit, për shkak se dimë që kemi patur edhe mungesë, sidomos me kuadrin mjekësor, dhe tani në mënyrë që ata mos të shkëputen tërësisht nga Ballkani perëndimor, po kërkohet një alternativë që ata të mbeten brenda këtyre kufive të Ballkanit, mirëpo të shkëmbejnë, domethënë kuadro brenda kufive, brenda shteteve të Ballkanit, në mënyrë që të ketë kontribut edhe shteti i cili ka mungesë të kuadrit të punonjësve, por edhe vetë individet të cilët mund përfitojnë sigurisht edhe paga më të larta nga vendi në vend. Dhe për këtë gjë nuk do të kenë nevojë që të kalojnë procedura të ndryshme birokratike që deri më tani i kanë kaluar apo kanë pritur me muaj të tërë për një leje të thjeshtë për të punuar në ndonjë prej këtyre shteteve të Ballkanit perëndimor. Ndërsa tani, sipas asaj të paktën që na është dhënë si model apo si informacion nga zyrtarët e Maqedonisë së Veriut, procedura e transfertës apo thjesht e angazhimit nga shteti në shtet do shkojë në afro 2 javë. Pra deri në këtë procedurë aq të shkurtër ka shkuar çështja, pra që qytetarët të mos kenë kufizime për të bashkëpunuar apo për të punuar në ndonjë shtet tjetër të Ballkanit perëndimor. Pra edhe lëvizja e lirë sigurisht apo lëvizja vetëm me kartë identitetit apo letër njoftim, siç i themi ne, është po ashtu një lehtësimtet i madh për qytetarët që dëshirojnë qoftë për pushime, qoftë për punë që të shkojnë në ndonjë prej shteteve të Ballkanit perëndimor, dhe gjithë kjo ka për qëllim që të rrisë edhe zhvillimin ekonomik të shteteve, por edhe thjesht të rrisë mirëqenien e vetë qytetarëve, të cilët ndoshta do të shfrytëzojnë diplomën e tyre për t'u angazhuar në më shumë hapësira apo aty ku më shumë ti atyre u përshtatet. Pra, kujtoj që gjithë kjo është në kuadër të procesit të Berlinit të nisur në vitin 2014 nga kancelaria gjermane Angela Merkel dhe është jetësuar kohë pas kohe në shtetet e Ballkanit perëndimor. Kishte një pauzim të shkurtër, por përsëri u jetësua nga Scholz, i cili kishte edhe vizita zyrtare në për gjithë territorin e Ballkanit perëndimor dhe kërkon që thjesht të zbatohen të gjitha ato zotime që shtetet i kanë patur gjatë gjithë këtyre viteve në kuadër të procesit të Berlinit. Kujtoj se edhe Open Balkan pas kësaj e filloi domethënë me iniciativa të ngjashme, qoftë sikur ajo për lëvizjen e lirë apo njohjen e diplomave, mirë po që të gjitha komplementohen me njëra tjetrën dhe në të shumtën e rasteve është thënë se nuk i bëjnë karshillëk apo nuk i bëjnë ball njëra tjetrës, pra nuk e pengojnë procesin as njëra tjetrës, por thjesht e plotësojnë dhe në këtë mënyrë, qoftë në kuadër të procesit të Berlinit, qoftë në kuadër të procesit të Open Balkan, qytetarë të Maqedonisë së Veriut, të Shqipërisë, të Kosovës dhe gjithë shteteve të tjera të Ballkanit do të mund të jetojnë në një mënyrë tjetër apo të ngjashme, ndoshta sikurse në kohën e Jugosllavisë kur nuk ka patur thuajse fare, nuk ka patur kufi mes vetë dhe të gjithë qytetarët kanë patur mundësi që të jetojnë apo të punojnë ku ata kanë menduar që është më e përshtatshme. Pra, vazhdimisht po proklamohet kjo ideja e Jugosllavisë që shumë njerëz e përkrahin apo
në aspekt të standardit e them, thjesht në aspekt të ekonomisë dhe edhe kryeministri i Maqedonisë së Veriut madje në disa raste ka thënë që do ta rikthejmë atë standard që Maqedonia e Veriut e ka patur dikur në ish Republikët Jugoslave, ku ka patur qytetar të lirë që kanë mundur vetes t'ia ofrojnë gjërat elementare për dallim prej situatës së tanishme që është një krizë tetë thellë ekonomike që besoj që e ndjejnë të gjithë shtetet, jo vetëm Maqedonia e Veriut. Kuptoj, tre vende ende nuk i kanë ratifikuar këto marrëveshje të arritura. Po, në fakt, këto tri shtete është vetëm thjesht për çështje procedurale, jo në aspekt të kundërshtimit, sepse janë zotuar i kanë votuar, por secili shtet i ka format e veta të futjes në fuqi të ndonjë ligji apo marrëveshje ndërkombëtare, dhe thjesht është aspekt procedural nga ajo që di deri në këtë moment, sepse ata ende pra, nuk e kanë jetësuar këtë ide të procesit të Berlinit, pretekste... Pa. Nga Serbia, Bosnia-Hercegovina... Të paktën, pa. Duke qënë se përfituese është dhe Kosova. Të paktën jo deklarativisht. Pa, pa. Dhe më thënë, në kuadër të procesit Berlinit, për shkak se gjitha ta që janë nënshkruar në këtë iniciativë edhe janë zotuar që ti respektojnë këto vendime, ka aspekt politik gjithmonë, por jo të kësaj përmase që të blokohet i gjithë procesi. Pra më shumë është në aspekt procedural, por besoj që me që ka zotim, me që është në nëmbrellën, sidomos fillimisht të Gjermanëve dhe Komisionit Evropian, besoj që do të jetësohet kjo ide dhe për këtë shkak edhe janë përkrahur edhe iniciativat e tjera, si kur ajo e Open Balkan, edhe gjithë iniciativave të tjera në të cilat bëjmë pjesë bashkë shtetet e Balkanit, por kjo është kryesoria, apo do kisha dhe në umbrella e të gjithave, dhe për këtë shkak vlerësoj se edhe iniciativat që burojnë prej këti procesi janë ndër më të rëndësishmet dhe pastaj edhe hapin dyer edhe për iniciativat të tjera, por që të gjitha ka një qëllim që Balkani Perëndimor të jetë më konkurrent dhe thjesht ndal nga dal t'i afrohet Europës në aspekt ekonomik, politik, por edhe në aspekt ligjor, sepse gjithë praktikat e mira të Komisionit Evropian, të Bashkimit Evropian në përgjithësi, po futen dalë nga dalë në përmjet këtyre proceseve dhe thjesht natyrshëm pastaj, kur të vi momentin do shta që të integrohemi plotësisht në Bashkimin Evropian, nuk do kemi shumë dallime me popujt e tjerë dhe do integrohemi në një sistem Evropian pak më me lehtësi, kështu dalë nga dalë, apo gradualisht me ligje, iniciativa të ndryshme që kanë për qëllim mirëqenien e qytetarëve. Faleminderit Perikan.